Kompleksi në mërëllë dhe mjeshari muzeu, jetët e vjetë atë punës. Qafora orët e një antajt familjës e jasharëve dhe një pjesë e ljodrave të fëmijëve. Rrobat e djevnët e familjës jasharëve. Karbonizuara një farmire. Të jenë disa egzemplarë të gazetës se kohës që kanë shku për Zëndarë dhe mjeshtari, shifet, pastaj një saje për fëmi, dhe një pjesë me tarta të eventuar. Kjo kutia dëhonit e një familjarit e dhe mjeshtarit, pastaj edhe disa moneda, vjetra aty, disa gëzhojat plumba, farmës gjëtis për shifet. Kje pjesa tjetër e senalit tarëm dhe që janë përdojrë kërme familjës ashoj, pisa nga gëzhojat e orën më të randët kohës. Shihet të mina hecë, staj granatë dhe orët. Njësën nga batimet të këtë familje, njësën libra tjera që bojnë të orë për ushtinë që në të orë fërësohës, për dëshmorë të ushtisë, saj fatë të dërshmë të familje të dëmë shajë. Libri për shtypjeve, shumë në sakullime të orës, për një arme më brehtë të fëtërë me një gjemperi në mësikështë të familës të gjithë që në gjithë. Kështë ka është më kërësorja Anders Nikovi, komandantë dhe mjeshari me të cëmë i ka borë rezistentë të rejtë. Gjithë të të në të ndushën që në gjithë. Stufa, një rëshërja dhe në gjimimat e qaj që i kanë përdojrë për një. Pastaj, mëngja e cila një antari familjes ka qenë i mshefën të dhe ka shpëtu të përbërësisht. Vajza e...
armë artizanale e punuar me dorë, një shturës të shqiptarë për rezistencë ndaj armikut. Një të gjithë antarë e vrarë për familjes e shari. Unë një të shqiptarë gjithë e shtarë. Right.